Ik se u Oj mërzita. Nisa, oj kurv. Oj ti kurv, rëp qim, oj Nisa, do qira, po ma shajte ma nusën. Oj lavira, po ty s'ka lënë plak pa qim, oj qifsha, Aman, rëp. bot, me u marrë me këto, aman. Po Gresa, që karin ka Gresa, se pi fus karin bëth. U tha dhe ftohtë do shtirë. li. Më ke mallku rëp të mu dhe nuk më mecin fare. Jeshi si jam bo, po, se më ka gjetë gjënë. Ah, sa mirë të bo, do vish. Burg, thot, ha më manikarin. Manikarin. Jo, me burg, isha biti, isha biti në burg, pra. Tjetri këtu. Po si po të biu më zemër, po thaj do ngelesh vetëm ti, o dashuria ime. Jo, nuk tash për ty unë. Po pra, ta unë kësha gojën date. Ti që the harë bësë qim, që the qifshat motrën pill, ta shkardhefsha familjen. Jeke mos u me O, para, na pill thua motre. kështu, bro. Mos i shaj. Po motrë shkërdhym. Hajde në Gjermani, thot. Po qa ftofti Po si është qia po motrën. të që të bësh, do Si ku rrin fesh, gjith do motrat? fesh, si po po- Që ku rrin motrë qimat? Qa rëp qim. Po fire, a do fesh? Pill rëpshat. Po do kaloj unë është i qim, do sa jetë ndoj e karë kam e kalu. Po, po do kalosh, do kalosh për këtej. E kaloj o shpirt. A do vish aty kalojmë të dy bashkë. Futëm poshtë kamionit i qim motrën. Ja, që do bëjsh tash? Të hypi poshtë kamionit, a do kaloj demi farveni, pastaj vari karën të zbres në tokë. A ngjove re? A ngjove ti? O, a të zaj poshtë kamionit, si Jo, i e gas, nuk ka budalla. poshtë kamionit, një deri atje, pastaj kthe zbresim në tokë. Do A të shajti Gresa, a të ka shajt Gresa? A të shajti Gresa? Ama, nik, mos u merr me këto, po ik. Kjo është Berat, sa është Vlonjat, o lok. E ke këtu, ja ku është. Pa lidhje fare, për zotin. E. Po Ah. dashuria ime, a të ka shajt ai pidh ropshi? Ah, u. Po jepi më mos ashtu, mos e tolero fare. Po ik, I ke bëj denoncim po pidh ropshi. lidhje. Qa ka me ty e që ka mos bustate? Qa ti thom, o lok? Fillun gjithë këto. Qa ti thom? Ua, për sa që qik mace këtej. Po qa pra? O daje, ha daje. Nisë daj merë makinën bi për Shqipëri se u thava ftoftit. Na u qi nona me kallam. Po pse shan o, o gres, o derë shkërdhym? Po qa ke me gocën në uje? A se të ta mësoj unë këtë që të bëj. Ik, Okej, ik, baj, mos u okej. merr, mos u merr më për boll, leje. Burg për ty, burg për pillin e motrës tate, qifsha familjen, o qifsha nerin e motrës. O çkërdhefsha rëp. A qifsha familjen pill më pill motre. Ama lej, më lej, lej se këto kështu folin, lej, mos folin. Ku është, erdhi rëp të motra, erdhi lonë e motrës lajkarit. Erdhi rëp të shtëpisë. Shiko. Hajde, ro! Hajde! E ti shqirëm. Këtë fala në Zotit, fala paq. Respekte për ta. O, u thon ftoftit të qia motrën. Na garmoj kush e di sa orë mrena, o plako. Na kapem me thikë si karo. Qa kajnë duan në kofiun me thikë. Hajde, kari, hajde. E, pa pse të ka shajt ai? Të ka shajt ai Gresa me vërtet? Ha moj! Po e fillojnë çfarë këto, u fill ka, janë fillu gjithë të u ka. Po asë të t'ja fusin kajnë ati se na stirë të dale, të ta skërëm. Tu ne në Ai rajon. çfarë thotë më burr? Shife Ah. çfarë thotë. Fol më atë një herë, më Me ka me fol? Me atë pra, di me atë. Me po bë kari kari. Me fol me vllajën e karit. E. Ku jeni o pill motra? O negativ, oj suat, oj kur. Mama, io ti vuoi Coca-Cola mama. Lava no è buona mama, io piccolina. Ne do të Diego burri shifsha. A doli, a ka në i pjellë për shqiptarë, të shpi, kishte shkujt njona dhe që nga seriosa. Ah. Ha, i pëlqejnë rëpë të mua shkodron nënë më modë, janë tamel. Ti ka me koka jashtë. E di vetë, jo dytë kap me koka jashtë, kam unë rëpë. Ha. Alo. Ha. Gjermani të pret, thot, kush më pret? O, mu ku s'më presi, po puna është se kena gjetë që të vari karin, o shpirt, ku jeta unë kësha gojën. Qa? Qa the? Më ke mallku ti o zemër, më ke mallku rëp. O, do të mallkoj unë ti dhe hash kokën tënde. E, ikën pjellë rëpë shëtër. A që e kënë që aty, ha qifsha motë se rash në ujë. U tham ftoftit ëre. Kush më ka hek fullori, kush më ka hek fullori si ja shiva motrën. Pse? Am plasi Kesh për kari, fullori? Gresa shpansim, varigaris. A më shpirë. U jeni, a, pill motra. O negativa. Ti je budalla për zotin. Kush më ka mallku me ja qifsha rob? Ua! Po të kam mallku. Unë garit e pret burg, ik ma qif burgu motrën, qifsha familjen. Rob qim. Majnë karin. Po të kam A zemër. mallku. Të kam mallku. A? Ke mallku ti e vdeksh inshallah, ta morë zoti jetën. Do vdesësh ti do të Wow, shih pa da parë, ftohtë të po shia mo. Po hajde kalojmë që të gardhe, e. Hajde kalojmë që të gardhe që do i shi motrën. Haj pilat. A, Gjon? Ta kam bërë punën ty. Hajde kalojmë që të gardhe, më shi mrëp pill talkarin ti. U sa që nga kamera shia motrën. Fajerin do e marr, do e vrasi ose zoti ose unë, ta di fajerin. Merren BM në kësaj, s'ka lidhje me çan BM. Në ga jetë Ishte për mua. riskut mos. Rëp kush ka në pjellë se to. Fajeri. Shkruani si ti se keni në rëp punë diç si e ke emrin në Instagram. E ke e ke tag atë. Po si e ke emrin ke të karin pjellë. Jozi, Jozi BM si e ke emrin. Silvi. Jozi Silvi rëp. Na ka po zoti risk. O rëp të shpisja të net aty më Alo, rëp. alo. Pa u stresu. Alo. Pa lidhje Ço u stresove? fare. Qa Po ke i moj? tash, Qa ke? U mërzita. O mërzite për mua, a do vish tu, të morin tani vin, hajde të rrime më ku jam unë. Pati do bëroje, me sto. A të dek shoh për ty, po rrim bashkë me zemër. Rrim grave sa ftofat, vdiqa. O jetë, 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 jetë. Am qa goje, sa më mungon aroma gojës tate. O, nisa, oj! Po, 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 lej më burr. O, shia, rob, vdiqa nonën motor, thava ftofti të plakë, me zemër ta më të lë. Tu merr më më. A t'ja bëj me dorë kamionit, rob. Si ka një kështu, një fugan kari. E më sot na prit makina që atje vari kari, me atje ca vash. Ti më në jetë. Ej, a t'ja pasaportën tua? A do bësh A po rob, kthena si do të qarkojnë. Po, janë të net aty mërë motor qimat, në me motor. Po bësh rob, ti apo Po çfarë? plako, prita po se të prita shej, se s'ka në gjë, burr, ç'ke? Po kam plan të po Hajde në Gjermani, po prita e dali herë në Europë si shive motor, hajde në kar, si shive Europë në bjell. Në s'kena dola la shoku, si ja Europë. Na ka po zoti rreskër të net në E, kush e shon këtë, ja qifsha familjen. Hajde në Zvicër, Zvicër kam shumë shqiptarë se më presin. Shqiptarët ma shqiptarët Kosovës. A pa pa pa, pa qaftofti, mu tha dora më dek shin rob. A, ej, ç'a thot një këtu? Ha? Ç'a më thot një në komente mua? Qa thot moj? Më thot ky të ka takuar njërën mbrëm live, thot. Kush ma ka hek follower një qifsha familjen? Ja shkërdhefsha Oh! rob. A zemër. Thot një. A. Ky ka takuar njërën dje live. Po jo, me s'ka kërku një i po rrit drejt, se më thot aftoftit, mor drejshi. Isha krika fotot e bosh Po jo me dashuri, jo shpirti im. S'kam kërku një i. Po thot Mos aftoftit. e kruaj shumë. Qa bëjmë? Ku ikim? Faqe të zezë. Te kishe lënë si fans, pa pillë rob, sha që janë? I ekin followersat si pa bes, unë s'di gjë. La mu si fans, unë e kam po me fan. O hajtë se s'ka gjë. Qa shif bulash i motrën, o, rob qim. Bobo. Lej, re, lej. Gelem live aty, ke qi rob, gjithë ditën live. Ha? Ku t'ja ka kamioni, po janë të prit aty, më janë të parë rob shimat, më burr, janë që aty. Ma të shkërdhimat, s'ka pjellë Thot më. një këtu ka taku njërën mbrëm, thot një. Po jo, e për kokë time. E, po su merr më më të gresën, ose, a që ti bësh, po shajti për pikë bëj denoncim. Bëj denoncim legeni, thuja kupton, thuj për shantazhim, për kërcënim, për karin pjell. Po vira ne pa lidhje fare, fillon këto gjitu kap këto, të presin, vrasin, presin. O, të rrujnë leshin. E pesi ma hangë kari, mu ma morën goj. A monë për zotë për i su thava ftoftit. Pa lidhje na bojnë kot këto pa lidhje tu kap, tu bo këto. ah. O, qifsha motën pjellë u thava ftoftit e. Disha. Ha ma ku jeni, s'pju shof. Më na tregoj që qa outfiti ke Të na prit veshur. policia tjetër në në modë, shikoj policia tjetër. I ke në lera hata ne. Ha shikoj policia tjetër. Pa lidhje. Ne ka po zoti rris. Është si ky ka desh me mshty. Që nga i pillë në në motor me seria treshin. BMW seria tresh. Po, marrë atë telefon të ish aty, se na thau ftoftit. Burg. Qif burgu motrën. Qifsha familjen. O, ta shifsha. Leha, po dhe leha. Ha, qa kari. Vllai karit. Ja bese pasaportin, na fulli kryq. Rasi Qa the, kryq. që ishte ajo që po thoje? Qa thashë pushore se na qave kokën. Kur ti the ashtu? Pushore se na qave bythën e idiotë se ka kështu. Shive jo. Më kësha pjellin. Thash ty më, jo, thash ty, jo kësaj. O, qa ftohtë jo. E, mirë, okej, hajt. Hajtë fut shë në arkivol. Ha? Fu qa ngrop serës. O, na metët vula na shit pjellën e nënës. No chance. No chance, no Europa. No chance, no problem, I don't know. Tali. Respect Serbia, good. Very good Serbia. Respect, big respect. O, Hungaria problem, I don't know why. Na mytën vula, too much, bom bom. Goodbye. Ata unë kësha pjellin, s'ma shove No, oh, shit. E, do e hash rrotën e bllokut Po, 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 që aftofti ishe nga këtu e shoh, po. A i ke mujmë një gjosh të sa që ky kari s'u shet në i sen. Vllai karit. Që big respect, thash, me një dorën të kari, big respect. Që kari jam e dhonë. Mos e bro. kuj bytës do të fus bllok të dish. Ka problem Hungaria, Serbia, very good. Respect for Serbia, Serbia number one. Yes, I love. Serbi, Serbi. Very good, no problem, nothing. Ha ha, jepi 20 euro shinon në modës e rrugë shkoj për të punë. O kush shonja shifsha motrën. O pill motra. Ti ke ikur fare, s'po më. O, rëpte mo të thava ftoftit, po ikë se mos më qaj bythën në ti si shumë, se vdisha, dhe më kanë ngrit dora komplet. Ha, që e lam Serbin brapa. Qifi. Ishte dha grifshi qifi. Ti po ka qefin aty në burr, thash big respect, kari, ndorin të kari. Se mi isha qit bythën në thonë mo të fusin në burg. Përrin karin. O, po, vdisha. Ha më shpirt, o dashuria ime. Ta hëng shagojën, ti thith shaqyrët. Hajde, Ma, sa më ka marrë malli, më ka marrë malli me ta ngjuat aromën e gojës, këtë vite era gojës. Ku mjera Di veti. goja, mo, surrat mamu, o mamu, ti shpifur. E, më ka marrë malli kur ma prek she kokën në shpirt. Kur më fërkoj kokën. Se e di që ke përputme. Ta hëng sa fytyrën tate. E na merr në gjë se vdishem. Shive ka pe shqip, ka pe ta shqip. shpifur. Ka pe ta shqip. U, mu tha dora vdek rob. Shive ta shqip që tash sa shumë tuma rob. Ive. E, marrë atë. Iku në në motor, iku shteti. Po, a, bro, a myllën bre shife. Myllën, a. A i Shqipnisia? A i Shqipnisia? I Kosovës. Qelbe, ku ka qelbe? Respekte, përshëndesim shqiptarin e Kosovës, e rujt Zoti. Qa vjen i Kosovës je? I Gilanit. I Gilanit, njerëz më të mirë se të Gilanit s'kan pa në herë një temi. I përshëndesim kanë na burr Zoti.